Jemi këtyre ashtu dashumiq, vazhdojmë të mbetemi në mirëmëngjes Shqipëris, apo kemi ndjekur një blok informativ për sa i përket rreve më të fundit të 24 orëve, por nuk do të ishin të plota nëse nuk do të merrnim edhe parashikimin e motit, besoj për ditën e sotme. Mirëmëngjes Rezi. Mirëmëngjes Matilda, mirëmëngjes Flori dhe mirëmëngjes për të gjithë shikuesit. Kjo fundjavë do të jetë e ftohtë por me diell, pasi pritet kemi rreshje shujtësive në javën që vjen, duke u përmbyllur shtatori me rreshje të dendura dhe por temperaturat do të jenë më të larta dhe në fillimin e muajit tetor, por mbetemi tek detajet duke bërë analizë të situatës së kontinentit të vjetër europian. Pra vjen të jetë ky presion i lartë atmosferik i cili ka sjell rrymë ajri shumë të ftohta të cilat janë kontinentale, duke shkaktuar një rënje të temperaturës, por dhe kthjellim të motit. Por po pritet një front i ftohtë dhe kjo vjet reqart nga sateliti, kemi një front nga Atlantiku i cili do të ndjekë një trajektore drejt Gadishullit të Apenin, por do të përfshijë në fillimin e javës edhe Ballkanin dhe territorin e Shqipërisë. Ndërsa dita e sotme, e cila përkon dhe me ekuinoksin, kemi nga sot pranisht zyrtarisht stina e vjeshtës, na ka mbritur me temperatura shumë të ulta poshtë mesatares së muajit prej ditësh, ka nisur mëngjes i kthjellët me prani të vranësirave në veri të vendit, gjatë ditës do të ketë mbjellime, por vranësira do të vinë në shtim. Temperaturat kanë zbritur 4 gradë në zonat malore deri në 14 gradë në Bregdet, gjatë ditës sot vlerat maksimale parashikohen të mbeten 18-20 gradë në veri, maksimumi 25 gradë në zonën qendrore dhe në Bregdet. Edhe Kosova për ditën e sotme ka nisur mëngjes të ftohtë, prani të mjegullës është në aeroportin e Prishtinës, gjatë ditës do të ketë më tepër shtim të vranësirave pasi do të ndjehet hyrja e masave ajrore më të paqëndrueshme, por do të cilin do të manifestohen vetëm me një sistem e vranësira. Temperaturat 4 në mëngjes gjatë ditës mbeten të ulta dhe pse do të ketë një tendencë rritje, 14 deri në 18 gradë. Për sa i përket fundjavës, edhe nesër dita ashtu do të jetë në të njëjtat kushte atmosferike, por do kemi ndryshimin gradual të masave ajrore, cila do të vinë më të ngrohta në pjesën perëndimore, dhe këto pas ditës do të cilin një sistem vranësira në të gjithë territorin, por kryesisht në pjesën perëndimore. Temperatura do të kemi rritje të lehtë në mëngjes, por mbeten sërish të ulta 5 deri në 14 gradë. Gjatë ditës do të ketë një rritje në veri 22 gradë, maksimumi 26 gradë. Ndërsa ditën e diel parashikohet të ndjehet ky ajri më i paqëndrueshëm dhe me lagështirë nga mesdheu, nuk do të jetë pra një mot me diell në siç jemi sot dhe ditën e shtunë. Më tepër do të jetë një mot gri vranët, vranësirat janë mesatare shtresore dhe në mbrëmje vonë mund të ketë rreshje të pakta, por dita do dominohet nga vranësirat dhe kthjellimet që do të jenë të pakta, por temperatura do të fillojë të rritet në mëngjes edhe gjatë orëve të drekës. Mirë, faleminderit Rezi për gjitha detajet. Faleminderit juve. Ndërsa ndalemi tani në një tjetër parashikim, besoj për gjithë qytetarët për të kuptuar se si do të jetë energjia e tyre e ditës në parashikimin e yjeve.